shtohen mundësit e ndërhyrjes për përmirësimin e sjelljes dhe integrimin e fëmijëve që vuajnë nga autizmi. Kjo është duke u bërë mundur fal teknikave më të fundit që Fondacioni Fëmijët Shqiptarë është duke futur në qendër në rajonale për autizmi në FARK, sipas rekomandimeve të organizatës ndërkombëtare Autism Speaks. Prej disa ditësh, terapistët këtu po përfitojnë metodën bashkohore të mësimit të reagimeve të kontrolluara, e cila sipas ekspertëve të ardhur nga Shtetet e Bashkuara për këtë qëllim, ndihmon fëmijët e rritur të zhvillojnë me lehtësi aftësitë fituara nga terapia individuale në ambientet e klasës dhe të mjediseve të tjera që ata frekuentojnë. Ajo çfarë metoda e mësimit të reagimeve të kontrolluara i kushton shumë vëmendje dhe merr avantazhe se fokusohet te motivimi i fëmijës. Në fillim shihet se çfarë i pëlqen më shumë dhe pasi marrim këto preferenca të tij, e mbajmë lart nivelin e motivimit në mënyrë të tillë që ai të jetë i gatshëm dhe i predispozuar për të mësuar. Avantazhi që kjo metodë ka nga të tjerat është natyraliteti i saj. Pra mund të zhvillohet në çdo ambient nga mësuesi, prindi apo terapisti, dhe zhvillimi i aftësive është më i lehtë nga dhoma e terapisë në shtëpi apo edhe në klasën që ai do të frekuentojë. Sipas ekspertëve nga qendra e kërkimeve dhe shërbimeve të Spitalit të Fëmijëve në San Diego të Shteteve të Bashkuara, kërkimet që janë kryer këto 20 vitet e fundit për këtë lloj ndërhyrje kanë treguar se ajo është efektive për fëmijët e rritur të prekur nga autizmi. Ajo çka po bëjmë me qendrën e autizmit në FARK është zhvendosja e kësaj ndërhyrjeje nga terapia me një fëmijë në klasë në përdorimin e kësaj metode nëpër klasa. Unë kam mësuar se Fondacioni i Fëmijët Shqiptar është duke u përgatitur për hapjen e një qendre me klasa të ndryshme për fëmijë me të rritur dhe ajo çka po sjell ky trajnim është përdorimi i kësaj metode nëpër klasat që do të hapen. Ndërhyrja e re e mësimit të reagimeve të kontrolluara që po aplikohet për herë të parë në Shqipëri u krijon shanse fëmijëve mbi 8 vjeç dhe gjatë adoleshencës të përshtasin më shpejt aftësitë që ata fitojnë nga terapia e të bëhen një ditë e pavarur në jetën e tyre fal integrimit dhe specializimit nga puna në klasë.